kështu një këndedhje e madhe që e bën. Edhe kemi na e dim një vrot 2 vet. Edhe unë si gazetar dhe ti si redaktor asë kohë me shumë simpati i shinim edhe i përcjellim aksionin. Është shumë e vërtetë. Mos japim konotacion negativ krejt. Jo, këtë negativ ka qenë pe fillimit. Tash, kur ne ulëm tonë masanejt e vren komplet vija që shka shku ben. Ka të bëjë edhe me edukimin shoqëror. Jëm vrot dy persona në protestën e organizuar me Facebook. Tash po kalojmë polarizim, po. Jetë polarizuar. Shpejt Vilet. Mentor jetë polarizuar. Nuk është polarizim. Edhe deshta me thonë, për shkak se 10 vjet. Personalisht unë 10 vjet, do të më përsërit tash se është në çet rreth. Jam kompe persona me më të linçum, më të shantazhum, me gjuhën më të madhe të rrethjes edhe me thirrje për likuidim, derisa edhe më ka ndodhur sulmi me bombë të shtëpia. Prej çështoj gjuhë që ka bë VV-ja. Vet vendos. Ti tash po den personale. Gjuha është e tyne. Gjuha rreth është e personale se din rastin hiç. Personale po gjuha për personalitetin, ai nuk fol për polarizim. Unë e di klimin e dëgjuan këtë, po është zbuluar herë pi prokurizëm, po është këtu. Po ç'ka është fatkeqësia më e madhe. Po kur s'u zbulu, ç'o të problemi? Që unë të linçoj ty edhe më duhet ty diçka. Kanë mundë me të vrojë. Ç'o problem? Jo, mund kanë dalë edhe në rrugë njerëz. Si vështirë, janë edhe 10 njerëz vrojë mas luftës. Tjetër që policia e din, po si un bë publike se si un bë publike se s'kom dash me dal më. Po jepi. Jo, tash krejt varet ku e nisemi na gjenezën e polarizimit. Që 100 vjet domon shqiptar kanë pas periudha të polarizimit që janë vrojë. Është vrojë është Plagosa me Zogu, është vrojë Bajram Curre, është